Vëzër të ndëruar, kjo është vlajon Flodi, na duhet në mindimu me 50 euro nga një vlajon atë në Bajrami. Flodi, pa, një për një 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 Kjo vlla jon është një mbarje peshën e dhe. Zoti është i vlefshëm. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab.